Ju prezantoj një tjetër aparat për bërjen e kafes turke, është në materialin e inoksit, është shumë praktik, me xhezvja e vetë është inoks dhe ju tregoj menjëherë se si funksionon. Pasi e pastrojmë, vendosim tek xhezvja e inoksit që ka brenda dhe lugën e saj për masën, kafe, sheqer, ujë në masën e filxhanit që do pim kafen dhe unë aktualisht e bëra për 2 filxhan. I përzjejmë, pasi i hedhim brenda tek xhezvja e inoksit, i përzjejmë mirë me ujë dhe e vendosim tek vendi i vet. Është shumë e këndshme në pamje dhe ka një dekor me bluna anësore. Totalisht inoks, e vendosëm në punë, ja ku bë kafja fantastike me shkum. Ky aparat për kafen turke, çajra, për cappuccino dhe kakao ose kafe me qumësht kushton 30.000 të vjetra, posta në rreth 3.000 lekë, në Tiranë 2.000 lekë të vjetra. Për porosim më shkruani direkt në TikTok ose në Instagramin ton me të njëjtin emër dhe logo. Ju mirëpres.